Bashkiat Tiranës ka hedhur kandidaturën për të qenë ajo qendra e kulturës në Europë. Konfirmimi vjen nga kryebashkiaku Erjon Veliaj pasi mori pjesë në konferencën e parë të kryeqyteteve europiane të kulturës që po zhvillohet në Firenze. Ne jam shumë i lumtur që Tirana po përgatit këtë kandidaturë, sot teksa përgatitemi për teatrin e ri, teksa kemi turbinën, teksa kemi shtëpinë e gjetheve, teksa kemi hapur më shumë muze, teksa kemi shumë fishuar buxhetin për art dhe kulturë si nga qeveria qendrore, ashtu edhe nga bashkia lokale, besoj që kandidatura jon ka një shans të shkëlqyer për të qenë e suksesshme. Duke cilësuar kandidaturën e Tiranës një mundësi të shkëlqyer për kryeqytetin, Veliaj shpreu bindjen se fal përgatitjeve që tashmë ka nisur, do të ketë një tjetër histori suksesi, duke theksuar se kjo kandidaturë është një mundësi e shkëlqyer për të lobuar për kandidaturën e Tiranës me përfaqësuesit e kryeqyteteve të tjera europiane.